Njësër aktivitete që janë zhvilluar në Muzet e Korçës në kuadër të ditës ndërkombëtare të muzeve, të cilat janë mbyllur me një koncert instrumental në ambientet e Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar në Korçë, i cili tashmë ndodhet në artën interaktive të krijuar ENKAS nga Këshilli Ndërkombëtar i Muzeve IKOM për vitin 2024, ku muzeu shpalos të gjithë aktivitetin e tij për krah të gjithë muzeve në të gjithë botën. Së fundmi jemi shtuar dhe artës interaktive që IKOM ka përgatitur ENKAS për këtë ditë me aktivitetet tona në kuadër të kësaj dite të rëndësishme. Të gjitha hyrjet kanë qenë falas sot për të gjithë vizitorët nga ora 9 deri në 10 të darkës. E finalizojmë me një koncert të vogël dedikuar kësaj dite. Aktivitetet në muze kanë nisur me çeljen e ekspozitës së ikonave dedikuar Joan Pagzorit, e cila do të jetë e hapur deri në fund të sezonit turistik për të gjithë turistët vendas dhe të huaj. Çelja e ekspozitës së Joan Pagzorit u vazhdua me shumë aktivitete nga nxënësit e shkollave nga të gjitha moshat, përfundon me këtë koncert vokal instrumental dhe juftojmë të ndiqni krahas ekspozitës së përhershme deri në fund të sezonit dhe ekspozitën e përkohshme dedikuar Joan Pagzorit. Koncerti instrumental është organizuar me përkrahjen e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Bashkisë Korçë, si dhe Qendrës së Kulturës dhe Inovacionit.